Qere qurë, se ti kje qef pak më mësue. Qere mirë. Qarë që kjo? Lere. Bravo. Ka dole. Që kjo? E thora, e dita, e dita, e kota, e pesta. E rikverë si qurë. A rikverë si. E mësaj ka da ka dole. E mësën di. Ma bot kape, ma bot. Që? Po të hadërje që po një... Për ishbidimin, tash.